Os diventare illustri. Mettiamo in coordinati f y per p k con coordinata 2, 3. Giochiamo qui simmetriche di sine in linea x e mettiamo qui simmetriche di sine in linea y. Gini larghezza para. Για να τρεφιοδημίσεις, λεφτόιμε κάνει κορδινατήφ, x, ο υψηλό. Γιατί έτσι μπορείς ο x, ώστε αχύ μπορείς ορδινάτα με ο υψηλό. Πεντάρι είναι μπορείς με, νι, δύ, τρέ, δέχτε, νι, δύ, τρέ. Minus 1, minus 2, minus 3. Kokşu odakite, minus 1, minus 3. Ne de plan koordinatif, daşlıdan pi kapı ve koordinata 2, 3. Atere, na 2 şey daha kim ne pimur, ve na 3 şey de, diye bu şu pi kim plan. Nöftoyim simetriken, εξέ πήγε σπάνι λίγη με υψηλόνι. Πρόκειται να πήγα πάντα αυτό. Είναι πήγε μου λένε, εμείς, με πώς είναι ο X, πραή, δεν πας θέλεις διάλτη με τα πραή, αυτή πήγε σε, δεν λένε είναι πήγε τσέ, το τι είναι τσέ, έτσι άγια τι είναι παραπάρτη με πραή. Atere, me qenë se p është 3 njësi, edhe e qenë do tjetë 3 njësi. Pra, të dyja të përbatë me në 3 njësi. Pastaj ndërtojmë simetrikën e qenës në lidhje me o ypsilonin. Për këtë, nga pika që ndërtojmë një figure me o ypsilonin, për shembull që h, dhe i zgjatim deri në pikara. Pra, edhe një, ndërtojmë që herë pingullje me epsilonin dhe i zgjatim këta në mënyrë që herë aja tjetë e barabartë me që herë. Pra, herë aja do tjetë e barabartë me që herë. Këto janë të barabarta me nga dy njësi. Tani ne na kërkohet të kemi largesën përë. Bashkojmë përë me rëmë. Në formohet kështu tre kënë që i kënë drejtë. Për qëna, kënë i qënë, është kënë i drejtë. Në tere, pjetje në tre kënë që i kënë drejtë, mund zbatojë teorema e Pitagorës, katrori i potenuzës, baras me shumë në katrorve të kateteve. Pra, për eja në katror, për eja në katror, do tjetë për që në katror, plus qërë e në katror. Edhe njërë përë e në katror. Barës. Pëqeja. Pëqeja është 2, kështu 3, që është kjo dhe 3, kjo 6. Pra 6 në katror. Nga 3 janë këtu. Pra përëja plus e qërë. Plus, nësa qërë e është 4. 2 është qërë e dhe 2 është kjo tjërë bakare. Pra plus 4 në katror. Ti bëjmë këto vëkrime, për e janë 4. Barës, 6 në 4 me 36, plus kjo 16. Atëre, për e janë 4. Në shë janë 15, 52. 52, mund të shkruhet për aja vetë. Dhe një katrore e 52-shit. E cina mund të shkruhet dhe një katrore 4 herë 13. 4, 3, 12, 4, 1, 4, 5, pra 52 me 4 herë 13. 4 deli 8, deli 2, rejnë katrore e 13. Ta që edhim këtë për aja. Aparaya tekrar babak ve dün ben katrol etkemdeyim. Sadece dinleyin demek de hoşçakalın.